Arilena Ara rikthehet në festivalin e këngës krah Salsano Rapit. Pak ditë më parë, u njohëm me krizën financiare të radio-televizionit shqiptar, sfidë që kishte futur në ngërç festivalin e fundvitit. Mirë po duket se buxheti është miratuar dhe bashkë me të ka nisur puna teknike për festivalin. Sot janë konfirmuar edhe emrat e prezantuesve të këtij edicioni. Arilena Ara do të jetë prezantuesja e festivalit të këtij viti. Kujtojmë se Arilena Ara fitoi festivalin e 59, festival që u shoqërua me drama pas fitores, me unfollow dhe statuse publike. Pranë saj burime pranë radio-televizionit shqiptar konfirmojnë Salsano Rapin, moderatori i Portokalli, si prezantues i festivalit. Kjo është hera e parë që dyshja prezanton festivalin e këngës dhe hera e parë që punojnë së bashku në një skenë të madhe. Mbetet për t'u parë kimia që do të ketë dyshja në këtë festival.